51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Nuk mundem. Jepi krave, dembel, edhe 200 bomba të tjera dhe më pas koha e pushimit. Ju të dy, ju dha njeri të daloni. Evi orë në rrotë në rrenë. Po të shfar po dërdëlit? Jemi lodhur nga të notuarit në vënd. Jeni lodhur nga të notuarit në vënd? O, ke të drejt, nuk ka më not. Ura! Sepse do të notoni në lumë vajtjardje 50 herë. 50 herë të dy bashk? 50 herë se cili. Ku do të mësosh të ambashgojë mbyllur? E, Laura erdha unë, e theva rekordin. Ja, tuto Brando, kemi ende shumë kohë për të kaluar në pyll. Por, po më ndishtë një ujë. O, prap justifikime. Nëse ty do të kishte ndjekur ujku, do të kishe vrapuar më shpejt. Por... Nuk ka por. Por, nuk është fajim që ujku ishte nga daltë. Kusho tani, ju a thash që unë këtë vit dua të fitoj garën e stafetës. Edhe i kam shpresat e kju të dy që të notoni në përrua. 10 kilometra. Dhe Tuto Brando do të garoj në maraton. Uroj mos të ketë në njari, ose edhe në qofse ka të pak të dhjenë arin të shpejt. Kam shpresa tek vëllaim Gotardo dhe tek Dondolo që të bëjë gjiro në garën e kuajve. Por mbi të gjitha unë i besoj vetes se do të marrë trofeun fitues në një mënyrë mbretërore sa bukur. 50 pompa të tjera, 50 vajtjardje në lumë dhe 50 gjiro për gjatë pyllet. Lovizni! Nuk është e drejtë që vetëm unë po stërvitem. Unë mund të notoj më shpejt se sa një peshk dhe nuk do kem asnjë problem me Brandon në kalimin e stafetës. Po ti, Gjokonda? Dëgjoj, Leo, unë duhet të bëj xhiron e fundit me gal, por ka një problem të vogël. Çfarë është? Çfarë është? Ti më pyet çfarë është? Ne nuk kemi asnjë kal. Po ne kemi gjithmonë Kaliston. Po Kalisto është një gomar. Po është një gomar shumë i shpejt. I shpejt, Kalisto është shumë i shpejt. Ai është një gomar me turbo. 5 orë bën që ne po vrapojmë. Kështu si po ecim të gjithë na e kalojmë. Besoj se në fund një dështim do kemi. Dhe garës e shpejtësisë lëm këto mirë i themi. Kur shecëm nga dalë, vjen shëndoshe mirë. Edhe pse nuk më bërin kur. Është e kohë që ne të gënjejmë veten, Leo. Nuk kemi fare shpresë. Për të fituar duhet të ndodhë një mrekullisi. Për shumbull të gjesh një kal këtu me njëherë. Mjafton ta kërkosh dhe kali të vjen vet. Kështu ndodh kur shkrimtarëve ushtarojnë idet. Si quaj? Lampo më duket. Ai dëgjuat edhe ju këtë? Duket vërtet si një hingëllim kali. Zëj hol, apo jo? Do të kisha vënë bas se ishte zëj një sore. Ky është lampi kali më i egër i pyllit. Shumë mirë, shkojmë ta zbusim. Ke lajfitur gjëti? Askush nuk ka mundur. Thonë se është i çmendur dhe është bërë më rrezikshëm këto ditët e fundit. Je i sigur? Sigurisht që po. Nëse është ashtu si thua, atëherë më mirë të ndërrojmë ide. Më mirë. Ej, Ani, shkojmë ta zbusim. A nuk të thamë, Gjokonda? Është shumë e rrezikshme. Ej, po ku po shkon? Bëj kujdes. I ishte futur një copë druri në thundër. Unë një hoqa. Dëgjojeni, po mja ullin si një kotele. Nësa i mja ullin, atëherë unë do t'hingëli. Kështu është më mirë. Tani, po që kemi shansin të fitojmë stafetën. Nuk është kështu, Djema? Mendoj se këtë drejt, ikim të servitemi. Përshëndetje, po shoqë po stërviteni. Do të shihemi tek gara e stafetës. Për fundimisht duhet ta ndalojmë atë kalin atë. Si ta kapim kur ai ishte më i shpejtëra? Nuk thash ta kapim, thash duhet vetëm ta ndalojmë. Se kuptoj ku është dallimi. Nuk ka rëndësi, do ta kuptosh një ditë. Tani shko drejt kështjellës. Lëviz Dondolo, mos do që të na mund Tuto Brando. E mbaruat stërvitjen. Gara është nesër. E po çfarë të të them? Edhe nëse unë dhe Lorenzo jemi të shpejt, mendoj se Lampo do ta rikuperoj. Po, ai është bërë kali jashtëzakonshëm, edhe më i qet tani. Ai është i qet si një gjarp për helmues. Isha unë ajo që ja hoqa drurin nga thundra, kështu që vetëm unë mund ta kaloroj. Që atë kalë ti ta kalorosh, duket e pamundur dhe s'do e ta provosh. Unë e kam vendosur këtë do të marr. Preferoj më mirë të kem një gomar.
Si do ta marrim atë? Po, se ai është shumë i egër. E gjeta, mund t'i vendosim një cifër druri në patkua, po pas ja heqim dhe bëhemi shokë. E mirë, mjaft e tunde kokën ti, ne kemi Plinian që mund të na ndihmoj. Po vjen Laura me shokën e saj. Çfarë? O, po vjen mistresja e vogël, është mirë të fshijem në dollap. Ah, Plinia nuk është këtu, duhet të ketë dalë. Pra pas ka dalë dhe ka lënë një zjarr vezur. Sa e çuditshme. Unë do të shkoj, ti them babit se Plinia... Se Plinia ka arruar që të fikë zjarin. Babi do të acarohet shumë. Jo, unë do t'i them ati se Plinia hodhi alkohol në zjarë dhe do gjekullën e kështjës. Në regull, mistret se vokës fitove, qfar do kësaj radhe? Ne duhet të vjedhim lampon, kalin e Gjokondës. Por, unë nuk jam hajtu të kuash. Prit, dakord, mund të përdorësh një ilaç që quhet ndalesa e kohës. Hit pak në ajer dhe koha do të ndaloj dhe çdo gjë do të ndaloj. Po, ide fantastike përveç faktit që edhe ne do të ngrim. Përveç faktit që edhe ne do të ngrim. Ej, me këm ngatron mua me ato magjistare të paafta. Ju do të merrni kundër helmit. Në këtë mënyrë ndalojësi kohës nuk do të ketë efekt mbi ju. Ku janë ilaçi edhe kundër helmit? Atje. Kemi, me sa shoh, po kuptoj që jeni gati për garën. Çfarë dëshironi? Përse keni ardhur? Hej, mjaft sekonda, mos u bëj gjithmonë kaq dyshuese. Ndoshta kanë ardhur me qëllim të mirë. Mos u shqetësoni, djema, kemi ardhur thjesht ju kërkojmë kalin. Dhe si ke ndërmend ta bësh këtë? Ja, kështu. Ngarkoje kalin në karrocë. Ej, po ku është tuto Brando? Si ishte aq i shpejtë sa për të pirë kundër helmit? Po me kë kam ngecur unë kështu, lëvizni, ngarkoni kalin edhe tuto Brandon. Po çfarë ka ndodhur? Nuk jam i sigurt, mbaj mend që Laura donte kalin dhe më pas... Lampo, ata më vodhën kalin, është një nga hile të këqia të Plinjas, na vu në gjumë të gjithve. Të gjithve, mua jo, pasi unë po flia më herët. Duhet të shkojmë të arrimarim lampon. Shkoni, shkoni, ju arri pak më vonë. A mund të qetësoj dikush këtë kalin, tani? Më dëgjo, lampo. A do një garot? A do një suflaqe? Si thua për një hamburger me qonte? Plinia! E vodhët kalin dhe tani nuk dini se qëfar të bënja, apo jo? Mos u bëj qesharake, e dim që do t'a gjesh zgjidhjen, bjeri shkur tani! Dakord, u shqe kalin me një dorë bar gjumi dhe ai do t'haroj gjithçka, por mos haro se ti... Po, po, bla, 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 e kuptova tani ma jep! Doja të thue se bari gjumit ka efekt vetëm për disa orë. Do t'a kuptoj më vanë. Mund të përfitojmë nga kjo gjë, ikim! Gara e stafetës në pyll po fillon. Vrapimi, notimi dhe kalërimi. Kush arrin urën e vjetër mbi lumë i pari, është fituesi. Nisuni! I dashur Leo, jam i shpëtuar. Do të shihemi. S'dua të tregojemi keq, por më duket se gara është kompromentuar. Më mirë po flë tani. Ai kal është imi. Nuk mendoj kështu. Lampo nuk mban mend asgjë. Edhe ai mendon se ne jemi pronarët. Merre këtë kalë të vjetër edhe shko fito stafetën. Shihemi tek dhije e finishit. Por kjo është zëri i Gjokondës. Më nxirrni që këtu. Nuk arrin të ngjiten dot. Kjo është e dukshme. Ndryshe s'do të kishte kërkuar ndihmën tonë. Ti e unë se si ta shpëtojmë Gjokondën. Lorenzo, ti dhe Pardo përpiquni të ndaloni Gotardo. I futemi punës pra.
Gotardo nuk paska arritur akoma. Na duhet një ide se si të blokoj murën e vjetër, po unë nuk jam Leo. Mund të vendosni tabelën po punohet për shembull. Mund të vendos tabelën po punohet. Kjo ishte thjesht apo jo? Eja Gjokonda, duhet të arrim tek fusha e lisave dhe aty duhet të vëmë në zbatim pjesën e fundit të planit ton. Ah, mos, nuk mund të kaloj. Prit një minut, mund të kaloj lumin dhe të shkoj tek via e finishit pas fushës e lisave. Mirë, tani do të kaloj lumin dhe fitoria na pret. Koha për të shpallur fitoren, për para, Dondolo! Po nga po shko kështu a i, shpet, kthe unë i mrapa! Fito, Gjokonda, shko dhe fito stafetën! Po ku është kjo vija e finishit? Një shoku i Maçok thoshte gjithmonë, kur je duke vrapuar dhe sheh vijën e finishit që nuk po të afrohet, por po të largohet, ndalo dhe fillo shqetësohu.